Këngëtari i njohur dhe fituesi Big Brother VIP Luiz Ejlli është dënuar me 1 vit burg nga gjykata e shkallës së parë në Fier. Ai është dënuar për falsifikim dokumentash, detajet do t'i përcjell Ejlli Çelmeta përmes kësaj lidhje të drejtë për drejtë. Ejlli, përshëndes, çfarë ka ndodhur me rastin Ejlli? Përshëndetje Nisida, ditën e sotme prokuroria e Fierit ka dalë në një njoftim zyrtar ku deklaron që me datë 2 tetor gjykata e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Fier ka përfunduar shqyrtimin e dosjes gjyqësore lidhur me të pandehur Luiz Ejllin dhe Fatmir Abdurrahmani dhe vendimi që ka marrë gjykata e shkallës së parë të Fierit është deklarimi fajtor për të pandehur Luiz Ejlli për kryerjen e veprës penale falsifikim i dokumentave kryer në bashkëpunim dhe deklarimin fajtor të pandehurit Fatmir Abdurrahmani për kryerjen e veprës penale falsifikimi dokumentave kryer në bashkëpunim dhe dënimin me 18 muaj burg për këtë të fundit ndërsa për Luiz Ejllin me 12 muaj burg. Ajo që dua të sqarojmë është fakti që është një vendim i shkallës së parë dhe dy të pandehurit nuk do të vuajnë dënimin pasi kanë të drejtën të apelojnë pranë vendimin e gjykatës së shkallës së parë në apelin e juridiksionit të përgjithshëm. Dhe është apeli i juridiksionit të përgjithshëm i cili jep vendimin e formës së prerë lidhur me dy të pandehurit pra Luiz Ejllin dhe Fatmir Abdurrahmani për të cilët gjykata e shkallës së parë të Fierit ka dhënë dënimin. Por për çfarë janë dënuar Luiz Ejlli dhe shtetasi tjetër i pandehur? Sipas prokurorisë së Fierit, bëhet fjalë për një procedim të vitit 2022 me të pandehur pra Luiz Ejllin dhe shtetasin tjetër, ku rezultoi se është provuar sipas prokurorisë së Fierit se i pandehuri pra Fatmir Abdurrahmani në bashkëpunim me Luiz Ejllin ishte noter aso kohë. Kanë falsifikuar deklaratën notariale të cilën i pandehuri Fatmir Abdurrahmani e ka përdorur në prokurori për të justifikuar burimin e krijimit të pasurive të tij të sekuestruar në kuadër të hetimeve të nisura pra për procedimin pasuror të këtij personi pra nga prokuroria e Lushnjës në ato kohë, pra në vitin 2021. Deklarata notariale e hartuar pra nga Luiz Ejlli, i cili ka qenë ish noter, ishte falsifikuar me përmbajtjen e saj sipas prokurorisë së Fierit, por përmbante në shkrimin e këtij të fundit. U provua se me të njëjtën datë, numër repertori e koleksionit që mbante kjo deklaratë notariale në regjistrin e ish noterit Luiz Ejlli sipas prokurorisë së Fierit dhe në arkivën e akteve notariale të hartuara prej tij në vitin 2015, ekziston një deklaratë notariale me palë të ndryshme. Konkretisht pra sipas prokurorisë së Fierit, i pandehur Luiz Ejlli, megjithëse ishte i heqë licenca nga Ministria e Drejtësisë, pra duke qenë ende në posedim të vulave të noterit, në bashkëpunim pra me të pandehurin tjetër Fatmir Abdurrahmani, kanë krijuar deklaratë notariale me të dhëna të pavërteta. Pra nuk ka pasur sipas prokurorisë së Fierit licencën e noterit dhe ka krijuar një deklaratë notariale për shtetasin Fatmir Abdurrahmani, që ky i fundit të justifikonte pasurinë e tij në kuadër të një procedimi pasuror të përkryer në vitin 2021 nga prokuroria e Lushnjës. Dhe sipas prokurorisë së Fierit, pra ekziston thot mundësia që këto dy persona, pra dy të pandehurit kanë kryer veprën penale të falsifikimit të dokumentave. Por Ejlli, dy të pandehurit, si Ejlli ashtu edhe Abdurrahmani, kanë dhënë deklarata të tyre të lidhur me këtë rast? Të mëparshme flas. Kanë dhënë deklaratat e tyre, po në prokurorinë e Fierit lidhur me këtë procedim të nisur në vitin 2022. Fillimisht pra ka pasur një procedim pasuror në vitin 2021 për Fatmir Abdurrahmanin dhe ky i fundit për të justifikuar pra pasurinë e tij ka përdorur deklaratën notariale duke përdorur si noter pra Luiz Ejllin, por sipas prokurorisë së Fierit Luiz Ejlli është hequr licenca në vitin 2015 dhe këto deklaratë notariale nuk janë të vërteta. Pra është një deklaratë notariale e pavërtetë e cila pas Fatmir Abdurrahmani në 25 shkurt të vitit 2022 e ka dorëzuar pra në prokurorinë e Lushnjës. Pra ajo që duhet të theksojmë është fakti që nuk është një dënim i formës prerë, por është një dënim i gjykatës së shkallës së parë të Fierit dhe dy të pandehurit kanë të drejtë të apelojnë vendimin e tyre në apelin e juridiksionit të përgjithshëm dhe më pas është apeli ai që jep vendimin e formës së prerë për dy të pandehurit. Por Ejlli, një pyetje, sepse e kuptoj që është pjesa vetëm për shkallën e parë që është dhënë tani dhe mund ta apelojnë, po sa kohë mund të marrë gjitha kjo, si funksionon? Dy të pandehurit kanë të drejtën ligjore me anë të avokatëve të tyre mbrojtës, pasi të marrin vendimin e zbardhur të gjykatës së shkallës së parë të Fierit, të apelojnë më njëherë vendimin në apelin e juridiksionit të përgjithshëm, i cili më pas me shorë zgjidhet dhe trupa gjykuese dhe më pas vijojnë seancat gjyqjet lidhur me gjykimin pra nga apeli i juridiksionit të përgjithshëm të kësaj çështje dhe më pas jepet dhe vendimi i formës së prerë, por kërkon një kohë afat ligjor, pra deri në momentin që avokatët mbrojtës të pandehurve do marrin pra vendimin e zbardhur
të gjykatës së shkallës së parë të Fierit dhe më pas do bëjnë apelimin në apelin e jurisdiksionit të përgjithshëm ku do zgjidhet dhe trupa gjykuese që më pas do gjykoj pra vendimin e gjykatës së shkallës së parë. Nëse do ta lejnë në fuqi, do ta pezulloj apo do ta pushoj fare çështën apo do ta rikthej sërish në themel për të hetuar nga e para. E kuptoj. Faleminderit shumë Ejlli për informacionin e fundit. Faleminderit juve.